Ju përshëndes, Rovena. Në fakt, një ngjarje e cila ka ndodhur rreth orës 18:30, 18:40 ditës së dieshme, në fakt, është zbardhur vetëm ditën e sotme nga policia e qytetit Pogradecit. Duhet të theksoj që paraprakisht, përpara se të fillojë të analiza e asaj çka ka ndodhur, veprimet e policisë fetimore në qytetin e Pogradecit kanë qenë tepër të ngadalta, ana tjetër në rastet shme që dukeshin sikur po fshihnin të vërtetën e vetë ngjarjes. Kjo bazohet edhe në vetë faktin kur policia e Pogradecit ka marrë masat paraqe për arrestimin e shtetasve të dyshuar vetëm rreth 12 orë pasi ka ndodhur ngjarja. Specifikisht në zonën e pazarit, aty ku njihet lagja numër 1 e qytetit të Pogradecit, rreth orës 18:30 ditës së djeshme, një shtetas është gjetur së pari pa ndjenja në afërsi të një rrethullimi pranë lokalit të tij në qytetin e Pogradecit. Po momente burimet e policisë bën të ditur se kishin të bënin me personin i cili mund të ishte rrezuar pasi kishte konsumuar alkool. Por si shihet pasi ky shtetas u transportua në spitalin e Pogradecit, aty arriti dhe nuk falni, të mbjetonte si pasoj e plagëve të marra, kryesisht në pjesën e kokës. Dhe pasi ndodhi kjo ngjarje, policia u rikthye përsëri në vend ngjarje dhe u kujtua të sekuestronte kamerat e sigurisë nga njëra anë dhe të vendoste shiritët e zonës së krimit apo vetë një zone e cila do ishte ndaluar. Dhe nga ana tjetër, vetëm ditën e sotme, ka bërë të mundur arrestimin e 4 shtetasve, konkretisht autorit të dyshuar Denis Meca, 29 vjeç, Voltan Shulku, Arjan Manelari, Leonida Gut, tre këta personat e fundit për mos kallëzim krimi, ndërsa vetë autorin për veprën penale vrasje me dashje. Në fakt, edhe në këto momente, pritet që policia të zbardhë dhe plota të kësaj ngjarje, që dyshohet se ka ndodhur brenda në lokalin e 42 vjeçarit Egli Proga, i cili punonte në një lokal të vogël në zonën e pazarit në Theksova. Egli Proga, në fakt, jo vetëm për familjarët, por edhe për një pjesë të konsiderueshme të atyre që unë kam pyetur, njëse si një djalë tepër i qetë, një djalë i cili nuk ishte pasur konflikte ndonjëherë dhe një person i cili i qëndronte dhe larg gjërave të tilla, por si shihet për shkak një konflikti që së pari ka ndodhur në ambientet afër lokalit të tij, këta dy shtetas janë konfliktuar me njëri tjetrin, nuk dihet mjeti, por dyshohet se mund të jetë kryer pra plagët e shumta të ndjerit mund të jenë kryer nga goditjet me grushta pra konfrontimi fizik. Dhe më pas ky i fundit është kthyer në lokalin e tij, ka qëndruar vetëm pak minuta dhe në momentin që ka dalë është rrëzuar në mes të rrugës. Aty në fakt është kërkuar me njëherë ndihma e ambulancës, e cila ka vajtur në vend ngjarje dhe ka marrë të riun, e ka transportuar drejt urgjencës spitalore të Pogradecit, por si pasoj e plagëve të shumta të marra, nuk arriti të mbijetoj në fakt kësaj të fundit. Dhe me njerë u sekuestruan kamerat ambientale të bizneseve për rreth, por edhe kamerat e institucionit të bashkisë Pogradec që ndodheshin në perimetrin e sigurisë, dhe pritej që të zbardhe konkret e gjithë kjo ngjarje e rëndë. Vetë duhet të theksojmë që nuk specifikisht nëse autori dhe viktima kanë pasur njohjet më parshme, por ajo që momentalisht dihet se e gjithë situata mund të ketë nisur për shkak një konflikti për motive të dobta të fundit. Siç e thash, viktima e ndjerë nuk konsideroi si një person problematik dhe përkundrazi, ai ishte një njerëz që respektoi pothuajse edhe nga ata tregtarët apo të tjerët që kishin biznese shumë pranë biznesit të tij. Siç e thash, ngjarja u desh 12 orë të zbardhë nga ana e policisë së Pogradecit, e cila duket se ka vepruar me shumë ngadalë. E qartë.